Kjo është gjendja rrugës Bukmir Rëshën në Mirdit të ndërtuar në vitin 2017. Segmenti rrugor që lidh 16 fshatra ka pësuar shembje në një gjatësi të konsiderueshme dhe lëvizja është mjaft e vështirë dhe rrezikshme. Banorët thonë se kjo situatë vjen prej muajsh dhe pavarësisht ankesave të vazhdueshme drejtuar pushtetit vendor, nuk është marrë asnjë masë për të dhënë zgjidhje problematikës. Janë çdo ditë fëmijët e shkollës që kalojnë me autobus këtu. Janë furgonat e transportit publik me njerëz çdo ditë. Makinat e nevojave gjithë secili me makinat veta. Kemi makinë e nën vet këtu, i paguaj taksat i shteti, e çdo lloj shteti si tjetë, i përgjigjem 1-1. Edhe këtu nuk heshtet, nuk pyet kush se çfarë bëhet e se si kalojnë këto njerëz këtu. Nuk ka se si me qenë rreziku ndryshi, veç kur të nihet fatkeqësia si të ndrojnë në qenë, se ky mal ka hik komplet, ka hik si zonë. A pak para në qenë, rruga, që nuk e ke idejen. Skandaloze. Përndaj lutemi që të morën masa, që sa të ma parë, bëhet një punë për këtë dhe. Pashki janë djeni, gjithë janë djeni, po kush të përba punë. Nësë është hera parë që bëjmë këtë protesta, edhe herë tjera, u kjo një skandal i madhë. U kam 3.000 në shkollë, një më bërë ditë ku bje shi, presë aty se po vinë, asë po vinë. Kjo ma mirë me thanë që më janë në rrugë vdekja. Ka 6 muaj që kjo rrugë është shemë edhe kush kemi protestu çdo i muaj, kemi kërku mediat, kemi kërku bashkisë, kemi kërku firmës turke që thonë e ka në përëndësi. Ne nuk kemi gjithë zgjidhje. Nëse nuk do të ketë ndërhyrje, 16 fshatrat e kësaj zone rrezikojnë izolimin, ndërsa banorët thonë se cilësia dobet e investimit ka sjellë këtë situatë. Kjo nuk ka asnjë lloj parametri për rrugë. Nuk mendohet se si e lejon policia rrugore, se si hesht kryetari i bashkisë, Ministria e Transportit, për të vënë para përgjegjësisë atë firmë që e ka bën. Edhe e lejojnë për të hesht kështu. Të ka 2 vjetë që rregullohet kjo rrugë, nuk është puna që është rregulluar 10 vjetë. Kjo është asfalt, nuk është, edhe rrugë gomash me qanë nuk ishte prish për 2 vjetë. Pa kjo një skandal. Në këtë rrugë kalojnë çdo ditë dhe furgoni me nxënësit e shkollës, të cilët detyrohen të zbresin dhe të përshkojnë në këmbë pjesën ku ka shembje. Unë çdo ditë, si në mëngjes, si në drekë, detyrohem të ulë fëmijët në tokë se nuk për me shmangi katastrofë njërzore se tu anë problem shumë i madhë. Asë nuk ma kush përgjësi, kjo anë shemë veni komplet, aty janë rrezik me rënë liçenë dhe janë 18 fëmijë që vinë në makinë çdo ditë, plus pasagerët. Janë dy zona, janë dy komuna që qarkullojnë këtu dhe ne jemi pa lloj shpresë. Frika jonë është më madhe përderisa ne kalojmë çdo ditë këtu në këtë rrugë. Nga frika të mund të shembet rruga, ne kalojmë shumë frikë dhe shoferi furgonit na ul në tokë çdo ditë. Po të bien shumë shira, rruga të shembet dhe ne kemi frikë se mos bijem në liçen nga momenti në moment. Ky segment rrugor ka problematika të ngjashme thuajse në të gjithë gjatësinë, pasi mungojnë kanalet për kullimin e ujrave kur ka rreshje shiu.